Organizata humanitare Save the Children po ngren në Shqipëri 2 qendra për të shërbyer fëmijëve me aftësi të kufizuara. Shqipëria ka aktualisht mbi 17.000 me probleme fëmijë me probleme të tilla, por numri i tyre mund të jetë edhe më i madh sepse ata nuk janë regjistruar sakt. Dy qendrat po ngrihen në Durrës dhe në Vlorë, ku shërbimet për këta fëmijë mungojnë thuajse tërësisht. Por mungesat në këto shërbime sociale janë të shumta në gjithë vendin. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Organizata Save the Children sapo ka nisur një projekt për të ardhur në ndihmë fëmijëve me aftësi të kufizuara pas një studimi sipas të cilit në gjithë Shqipërinë jetojnë 17.162 fëmijë me probleme të tilla. Projekti dyvjeçar i organizatës Save the Children me një fond prej 900.000 dollar amerikan i financuar nga një fondacion amerikan do të zbatohet në partneritet me shoqatën Dimoni Jetën dhe Bashkitë Durrësit të Dorës ku mungojnë krejtësisht shërbimet sociale komunitare për fëmijët me aftësi të kufizuara. Ka nisur ngritja e dy qendrave me bazë komunitare që do të ofrojnë shërbime cilësore për këta fëmijë. Në shkallë kombëtare, shifrat thonë që janë rreth 17-18.000 fëmijë me aftësi të kufizuara. Këto janë gjithmonë të bazuara te ata të cilët janë të identifikuar. Por studimi ka treguar qartë që ka shumë fëmijë që akoma nuk janë identifikuar, për shkak të sistemit, për shkak të stigmatizmit që kanë vetë prindrit për të identifikuar ata, por edhe nga situata ndryshme në cilat këto familje ndodhen. Si pas studimit, rrethet me numër më të lartë të fëmijëve me aftësi të kufizuara janë Tirana, Elbasani, Fieri, Durrësi, Shkodra, Dibra, Korça, Lezhë, Berati dhe Vlora. Aktualisht shërbimet sociale ndaj këtyre fëmijëve janë të dobta, mbizotrojnë qendra ditore dhe më pak rezidenciale, ku qendrat private janë të mbipopulluara ndërsa ato shtetërore punojnë nën kapacitete. Kjo lidhet me cilësinë e ulët të shërbimeve dhe profesionalizmit të stafeve, mungesës së pajisjeve, materialeve dhe infrastrukturës së papërshtatshme. Akoma i themi fëmijëve me aftësi të kufizuar regjistrohen të paaftë për punë, kur në fakt ai mund të jetë 3 vjeç dhe ti e identifikon të tillë për ta futur në statistika dhe për t'i ofruar ndoshta ndihmën financiare apo shërbime të cilat sot për sot ofron sistemi. Këto janë në proces për të përmirësuar dhe tamam të identifikohen si fëmijë me aftësi të kufizuar, jo të pa aftë për punë, dhe të identifikohen qartë nevojat që ata fëmijë kanë dhe pastaj ato të përkthehen në shërbime. Shërbimet private në nivel vendor mbeten kryesore për fëmijët me aftësi të kufizuara, ndërsa ato të pushtetit vendor nuk financohen mjaftueshëm. Mungojnë të dhëna të sakta mbi të cilat qeveria të hartojë politika, programe dhe të parashikojë fondet publike për shërbimet ndaj këtyre fëmijëve. Organizata Save the Children vlersoi se mungon edhe koordinimi në dhënien e shërbimeve shëndetësore, arsimore, mbrojtjes dhe mirëqenies sociale për fëmijët me aftësi të kufizuara, dhe kjo mungesë bashkëpunimi ka krijuar edhe bariera të reja për ta. Ke dhe qendra pastaj të tjera të cilat janë jo publike, janë me pagesë dhe ne e dim shumë mirë që shumica e tyre familjeve që përballen me këto probleme të aftësisë së kufizuar, shpesh mundësitë ekonomike i kanë të shtrënguara, të pamundura që të aksesojnë këto shërbime. Dhe prandaj ne mendojmë që është shumë e rëndësishme që shteti shqiptar duhet i marrë këto qendra ekselence dhe këto shembuj të mirë dhe ti përhapi ato sepse qytetarët kanë të drejtë të marrin shërbime nga shteti i tyre pa lekë. Dhe pastaj të kenë zgjedhje nëse duan të kenë shërbime të tjera. Projekti organizatës Save the Children për Durrësin dhe Vlorën krahas shërbimeve individuale për fëmijët me aftësi të kufizuara përfshin edhe mundësi rehabilitimi dhe riintegrimi për ta në kopshte, shkolla dhe në komunitet. Aftësimi i familjeve të tyre si dhe i pushtetit vendor është po ashtu një pjesë e rëndësishme e punës së Save the Children për të futur fëmijët me aftësi të kufizuara në sistemin shkollor dhe në komunitet në mënyrë që edhe ata të kenë jetën e tyre të pavarur. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.